Islami në përmjet haditheve, libri i gjasht, Ibrahimi dhe Ismaili, një sprov monoteizmi të uhid për atë e birë. Abdullah i bën amri, trasmeton se i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë e ka thënë, Allahu i lartë më ka pranuar për mikë ashtu si që pati pranuar edhe Ibrahimin për mikë. Prandaj, vendi im dhe vendi i Ibrahimit në gjenet do t'jen balë për balë. Transmetuhet se Enesi Ben Maliku ka thënë, një person të dërguarit Allahut pa që qofën bitë i tha, o më i miri në faqet dheut, atëhere i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë i tha, a i, e thua shti, është Ibrahimit shpachja qofë në bitë. Trasmetohet nga Abdullah i bin Mesudi, se i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë ka thënë, gjdo pejkamber ka një mik nga pejkamber të tjerë, miku im është i matë, miku i zotit tim, Ibrahimi. Trasmetohet nga Gjabiri, se i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë ka thënë, Natën e Mirajit Mu të të gjithë pe i kamberët, e pashe dhe Ibrahimin, me së tyre që kam parë, më i njashmi me të është shoku juhej, duke aluduar për vetën. Ibrahimi, pre një kohët gjatë, vinte në pyetje sistemin besimor dhe vlerat vetare të popullit ku jeton Njerëzit besonin se disa trupa që i lorë dhe idhuj të cilët i përfajsonin ata, kishin ndikim mbi ta. Mendonin se vera dhe dimri, i ftohti dhe i ngrohti, nata dhe dita ishin veprë e tyre. Sipas tyre, vetëm hyjnit mund të kishin kaq ndikim mbi jetën. Ibrahimin nuk e kënaqnin shpirtërisht këto qenie të cilat populli i i pranonte si zota dhe u besonte. A i një për një i pati vëzhguar ato duke bërë pyetin nëse mund të ishin apo jo përëndi pa t'i vënë re një yll dhe hëna. Me gjithë shëndritin e tyre gjithë natës, kur vinte dita nuk dukeshin më, e një të gjëndothe dhe me djelin që përëndon të në mbramje. Si mund të përëndoj e të zhduket një përëndi, ku shë u dheq gjithësin kura i humbet, a i nuk duhet të humbas kur, zoti i vërtet nuk duhet të jetë një qenje e tilë. Kështu duke e nxjerr përfundime racionale nga vëzhgimet e tij mbi natyrën, dal po i afrohet të vërtetës. Dhe një ditë do të thoshte: Unë e kthej fytyrën time drejt atij që ka krijuar qiellin dhe tokën, si besimtar i vërtetë dhe nuk jam nga i Në çdo rast vazhdonte të meditonte. E vriste mendjen gjatë mbi gjërat që do të ja dhe përforconin vetdijen e të qenit rob i Zotit. Një para vetes kishte kufomën e një kafshë të ngordhur, të shtyrë të coptuar nga grabiqarët. Sërish era mendime, reflektoi. Padyshim Zoti ka fuqi që madje edhe këtë ta mbledh nga stomakët e grabiqarëve e pastaj ta ringjall. Por të dish nuk është si të shohësh shikuarit ofron dhije më të qartë dhe e bën njeriu të përparojë më shpejt. Mendimet ju derdhën në gjuhë. O Zoti im, tregom si i ngjallt vdekurit, a nuk beson? Besoj, por duhet të më qetësohet zemra. Atëherë merr katër zogjë dhe coptoi. Vërnë çdo kodër nga një copë prej tyre, pastaj thiri ata do të rendin me të shpejt drejt Dhe dije se Allahu është i plot fuqishëm, i ullë, për ullë vë tërë, i u për ullë a zotit i gjithësis. Ibrahimit të shmë ishte gati, Ibrahimit të cilit i që knaqër mëndje dhe zemra, Allahu i lartë do t'i zbuloj disa fletë, suhufë dhe ja ngarkoi detyrën për të thirrur popullin e tij në udhëzim. Kishte filluar detyra e kumtimit. Gjërat që i dinte, u besonte dhe i kishte përjetuar. Një orë më parë donte të ndante së pari me dhatin, Azerin, pastaj me të gjithë popullin e tij. Por për këtë qëllim zgjodhi një rrugë të rrezikshme. Ibrahimi në një ditë feste, duke shfrytëzuar angazhimin e popullit, hyri në tempullin e idhujve dhe me spati i theu të rridhuj që gjendeshin aty. Vetëm idhujin e madhe la dhe spatën që kishtë e ndorë, javurin qafë, populli, kur pangë të sulm dhe i vlerave të tyre të shenjta, përsuan një tronditjet madhe. Kush kishtë e guzuar të bënd të këta, por i dyshuar i di. Ibrahimi, i cili prej prejkosh i kritikon të idhujt, Ibrahimi me njëherë unë zorë para mbretit në mrudë dhe u balafaqua me parinë. A ti u a bërë këtë zotave ta në Ibrahim? Jo, mund të ketë bërë këj i madhi i tyre. Pyetini njëherë nëse flasin. Sigurisht që ti e di se këta nuk flasin. A të ere ju a në vend të Allahut gjëra që nuk mund ju sielin kurfar do bie as dëmi, mirë ju dhe mirë ata që i adhuroni në vënd të Allahot, a nuk do t'i i thirë një mëndjes, por në mrudi, sigurisht që do t'i konsideron të si armikun kryesor këto qasje që zhvlerësonin cilësit e tyre, dhe pra e këti armiku s'mund të lije i pandëshkuar. Mbreti në mrud me këshiltarët e ti diskutuan në që do t'i jepe i je ati. Më në fund u solë vendimi. Digjeni e të dhe ndihmoni zotat tuaj nëse doni të bëni ndo një vepër. Ibrahimin me një herë e burgosën, ndezën një zjarë të ma. Ibrahimin du të hidhni në të, por Ibrahimi ishte i qetë, i vendosën. Duke ju përgjëruar zotit të ti me dërzim të plot, thoshtë se a i i mjafton të ati dhe se a i është ndihmua si mëj mirë. Kjo që e fjale ati e fundit, dhe Ibrahimi në hodhën zjarë. Por po atë qastë, para se Ibrahimi të bintë në zjarë, u dëgjua një thirje hynore. O zjarë, bëvu i ftohtë dhe shpëtim për Ibrahimin. Të pranishmit prisnin të shu e zjarë i tërbuar të cilit asë që mund t'i afroesh. Kur u bëse po duke i diçka me zjarët, të gjithu mahnitëm. Ja, Ibrahimi ishte akoma aty, ma dje shëndosh e mirë. A mund këtë mrekulli më të madhe për ata që duan të shohin të vërtetë? Ibrahimi me një shpres të fundit ju drejtua të atit dhe i shpjegoj se Zoti është një i vetëm e i pashoq, por i atit nuk ishte ndërmën të largohi nga idhujt, për më te për tashmën nuk e donte dhe të birin pranë, nuk ishte zgjidhje tjetër dhe shmërgimit. Ibrahimi të cilin edhe e vejati e kishtë refuzuar, bashkë me bashkëshorten e ti Sara dhe një grup të vogët pasuesish, e la urfën, vendi ku kishtë lindur dhe ishte rritur, dhe unisë drejtë tokës pjellore që ua kishtë përmtuar Zoti, Shamit. Ibrahimi e kishtë kuptuar se nuk mund të qëndron të mëtej në mbretërinë e në mrudit. Si gjdo pejkamber, edhe ati i duhet të mërgonte, dhe u lutë duke thënë, un po shkoj te Zoti im. Ai do të mu vëzoj. Zoti im, dhurom një fëmijë prej të mirve. Pas një jete të gjatë plot përpjekje, Ibrahimi tashmë që plakur ndjej i vetmuar dhe dëshironte një fëmijë që të jepte fund kësaj vetmije. Malli për fëmijë ishte aq i madh sa që në ditë bëri këtë zotim. Nëse Allahu më falë një djalë, Una të do të bëj kurban për të. Por e shoqja Sara ishte shumë e moshuar. Kjo grua e nderuar e cila dinte dhe malin e bashkëshortit për fëmi, por e cila e kishte humbur shpresën për të bërnën, bëri një sakrifit. E martoj Ibrahimin me shërptore e saj, a gjerët, e cila e ndihmonte në punë të shtëpis. Pas pakohe Ibrahimi mori si arriqin për një fmi të butë, të mirë e të hajrit. Në shtëpin për i gamerike, tashmë e gjithë vëmëndja ishte mbi këtë fmi të vogël, Ismailin. Familja ishte e lumëtur, por Sara, edhe pse kishte martuar me pëlqimin e vetë Ibrahimin me haqeren, pas lindjes si Ismailit u bëgjeloze dhe nuk donë të tjeton të bashkë me ata. Lumëturie e shkurëtër përfundoj me një sprov të rëndë. Allahu i lart i kërkoj Ibrahimit që bashkëshorten, haqeren dhe të birin, ti qonte dhe ti linte në vendin kundo dhe i qabeja. Këp e i kam beri math, pa kur farë më dyshi e mori me vete bashkëshorten dhe të birin e vetëm, i cili ishte akoma në gjithë dhe unisë për rukë, e la familje në mes të shkretirës, në një lugin që në atëkoj ishte kretë e shkretë, ku nuk gjendej as një pikë ujë e as një tuvë bari. Nanës dhe të birit, u vetëm një shtam të vogël me ujë dhe pa kushtim. Kur Ibrahimi u kthye dhe filloi të ecte andej nga kishte ardhur, e shoqja vrapoi pas tij. A do të na lësh në këtë dhe ku nuk jeton askush dhe do të shkosh? Ka qerja pasyte të Ibrahimit dhe si kur e kuptoj situatën. Ky është urdhër në zoti im. Atëhere mos ki frik, a i do të nëmbroj ne dhe do të pengoj do të keq që mund A të na vi. Hajeria u kthye te foshnja, të cilin e kishte lënë në një vend të fatit të shkret, kurse Ibrahimi vazhdoi rrugën. Në kokë dhe në lutje gjithmonë kishte të shoqen dhe të birin. Zoti yn Disa prej pasardhësve të mi kam lënë në një luginë të shkret, pranë shtëpisë tënde të shenjtë. Zoti ynë e bëra këtë që të falin namazin prandaj bëj që zemrat e njerëzve të prirën drejt tyre dhe jepu atyre furnizim nga të mirët që ata të të falenderojnë. Tashmë, Agjerja dhe Ismaili ishin të vetëm. Pa kaluar shumë, u i mbaroj. Ishin krah prerë. Nëna i hodhë sy drejt kodrës sa fa që gjende i përbalë, mendoj, nëse njitëm atje, valë mund të shodika me të shpejt unë gjitë në maj Jo, nuk kishte këm një riu Zbriti nga kodra Vrapoj drejt vëndit i quetur Merve Ku gjende i foshnë Përsëri u drejtua sa fas Pasta përsëri vrapoj drejt Merves E këte e përsëriti gjithsej gjithse herë. Kështu E ce jakja Saj E përsëritur shtath herë me sa fas dhe Merves Gjatë kryrje së haqjit simbolizon këtë vrapim të haxherës. Teksa po i thyeshin shpresat, paprit mas i zuri veshit disa zerat e le. lehtë. Para vetes pa një angjël që gërmonte rrën me thëmbra ose me krah, dhe dëgjonte gurgullimin e ujit. Uji i pastër, e i freskët. Zem zem. Haxheria vrapoi sa kaq dhe me duar e rregulloi vendin ku buronte uji duke bërë një pellë të vogël zotëria i botëve, Muhammed Mustafa i pa që qofë në bita, i cili do të vinte si pejkamber pas shumë shekush nga fara e Ismailit, do të komenton të këtë skenë dhe do të thoshte. Sikur kur haqerja të mos kishte bërë pelgë, por të kishte lënë ujnë të rrithë të vetë, sot zemzemi do të ishte një lumë që rjedhë.